Politika monetare shtrënguese ndjekur nga Banka e Shqipërisë në fund të vitit 2023 ka nisur të jap efektet e saj. Në një raport të fundit të Bankës Qendrore vjet re një shtrëngim i interesave të kredive, kryesisht ato me shumat më dha. Rritja e fundit e normës bazë të interesit në nëntor të vitit 2023 ka nisur të jap efektet e para në shtrëngimin e kredive, si ato në shumat më dha për blerje banese tek individët, ashtu dhe tek biznesi. Ky është konstatimi i Bankës së Shqipërisë, e cila vlerëson se interesi mesatar për individ rezultoi më i lartë në këtë tremujor në 4.3%, ndërkohë interesi i kredisë konsumatore qëndroi thuajse i pandryshuar nga Banka e Shqipërisë në 9.7%. Rritja e interesave të kredisë për biznesin në këtë tremujor është vërejtur kryesisht te kreditë vogla, shuma deri në 35 milion lek, të cilat jepen për biznesin e vogël e të mesëm e më pak për kreditë më dha. Rritja më e ngadalë e interesave të kredive në lek kundrejt atyre në euro e ka orientuar gjithnjë më shumë kërkesën për kredi në monedhën vendase, duke reduktuar rrezikun ndaj luhatjeve të kursit të këmbimit. Yieldet e bonove dhe obligacioneve u rritën në tremujorin e parë të vitit, ndërkohë gjatë muajit prill janë regjistruar ndryshime në KUNR-s në yieldet e obligacioneve 3, 5 dhe 10 vjeçare me mesatarisht 0.3 pikë përqindje, ndikuar nga rënja e inflacionit.